Thot Kurti thot që unë pajtona plotësisht me kryeministrin Kurti thot na numrat i kena veç me PDK-n për president o fjala. Jo, ndëgjo. Këto që i di, që i di unë, i di ti, i di bota. Albin Kurti nuk merr votë prej PDK-s. Albin Kurti nuk merr votë prej LDK-s. Albin Kurti e çka ja ka bo 30 nënshkrime, ja ka garantu 65 deputet, a 6 sa i ka, edhe i din krejt dynjaja që as Ramushit s'e jep, as nuk i shkon LDK-ja se 12. E çka nëse hin koalicion Vetëvendosja për president me PDK-n, a e mbështet? Po nuk ka qare, nuk ki qare ti për pa hin, ja ki më shku në zgjedhje, ja ma hin në koalicion me dike. E vetmja që mund e shpëton është PDK-ja. Dhe mune mu konë ndëgju, se kisha qu njerëzit, nuk e kisha qu popullin në zgjedhje, po e kisha bo qeverinë. E tash, këta nuk e bojnë qeverinë për a shumë arsye se i ka lypë shumë. I ka lypë, me sa di unë, i ka lypë edhe president edhe 8-9 ministri, LDK-ja, se dojnë marrëveshje politike po dojnë. Ramushi ik, i ka ik, LDK-ja nuk i ka 12 a 13 se cash, i shkon ajo Bajrami, as Lutfi Haziri, as ajo Abdullah Hoti, dhe kjo s'ka mujtë me i bo tash, presidentja ka thonë, unë p'i du komën mi komë, bimi ti mu këtu, dash mos me të rrëzu unë ty. Si s'u më rrëzove, si nuk më qitë ti mua, që s'mi bo në votë, ato unë po ta shpërndaj parlamentin. Pa kjo unë një marri, që ka bo presidentja, unë një marri, e din këtë, je, unë në të munduhet ca duhen, mu marrë që tu, e ka bo një blikësi. Ajo, duhet me ja ditë për falenderim kjo koalicionit, që kjo koalicion që u konë demi tash, që u bo presidente, 5 vjetë, tash dojmë i këqyrë, mas këto 5 vjetë tjera, po bëhet presidente ose kryeministër. Sot, a unë sot qashtu, ne nuk jemi familje që nuk e mbështesim institucionin. E kom mbështet Ibrahim Rugovën se ka pas mirë, e kom mbështet Vjosa Osmanin se ka pas mirë, për këtë gabim që e ka bon ajo, ajo e din, unë, po flas për vetë, sot më më thirë, sot e mbështes. Se nuk muj me dal jashtë nërë... Po jo se ti e ke përkrah burrë, që të kërë djalin. Po nuk muj me herë. E është Vjosa kryetore tash të listës Guxo pas Halila jo? Valloj, unë mendoj halo që është kryetore listës Guxo. Se herë po thujnë Donika herë? Unë, jo, unë nuk e di, unë mendoj se lista kjo si nuk mundet me konë kryetore një partije juridikisht edhe presidenti e shtetit njëkohësisht. Po dhe po kështu e kam fjallën na. Po, halo mendoj që këta janë bashkë. Ai Haxhi Avdyli, kur ka thonë unë e po iki se po tut, na po vrasin edhe mu, po vre. Çfarë turpe, çfarë kuku, Po ja, i kish thonë edhe që foto me AI është e bone, dhe më thonë me inteligencë artificiale, qështu kish thonë? Jo, po ka thonë, po është foto tjetër, është foto tjetër që thotë Baton Haxhiu. Të unë e kam postuar. Po e kam dëgju Baton Haxhiu nëse s'ka bëjnë të shtash, ka thonë që qashtu që po thu ti ka thonë. Po unë po flas çka ka thonë, unë s'jam konë aty. Po. As s'jam konë aty, unë po, po flas çka flasin, çka flet para mediave. Një njeri me ndikim, si Baton Haxhiu. Thot, kur e pyet gazetari, ai thot, unë e kam bon E kam, a den mi ditë kush e ka bon këtë aranzhim të takimit? Thot, jo, jo, thot. Unë e kam organizu. Unë, bili, thot, unë e kam organizu. Dhe me hinë heshtje kjo punë, me ulë me Gjuriqin ballë për ballë, dhe me ulë me Grenellin që s'a kërkun të në administratë Trumpit, më ka gosh një punë shumë e ronë, një tradhti shumë e keqe. E çka mendon për një intervistë të ish ministrit Nenad Rashiq, ku thot, Albin Kurti më ka thonë, tyje ti foli 27 hektarë të manastirit, a më vish për ty, jo për tjerë. Ja, unë e kam elaboru sot në një shkrim timin, tash s'po muj me hi atë e kam elaboru. A mendon që i ka thonë Kurti? Kjo propagandë bre që tyne? Se si thatë Albinja? Po jo bre, çfarë propagandë është e këtyne. Propagandë e këtij rrethit që po më akuzojnë mua, po dojnë më më po dojnë më më mu, si ku në Al-Kaidën, po do më vra presidentin e shtetit e ku jo, ku e po tutët. Më të vra ty me komente. Jo, më unë jam dalë kondra, kondra Fadilit i kom thonë vllavi jam, s'mujtë më gjosë se unë.